Vitet e fundit në Kosovë është shtuar numri i qytetarëve të cilët përdorin antibiotik pa recetë të mjekut. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, një gjë e tillë paraqet rrezik për shëndetin e njerëzit. Ne jemi dëshmitarë që antibiotikët ndodhë që përshkruhen në masa enorme pa indikacionet mirë fillta mjekësore, po ashtu jemi dëshmitarë që antibiotikët, çfarë do lloj antibiotiku mund të blehet edhe paracet në për barnatorët kudo në Kosovë, andaj duhet të ndërmirën veprime konkrete të domosdoshme që kjo dukuri të mos vazhdojë të mbetutje, sepse antibiotikët janë arma më mirë për të mbrojtur ndaj bakterve. Nëse humbim ne dhe këtë armë, këtë aset të fuqishëm që kemi në përdorim, atëherë shëndeti dhe zhvillimi njerëzimit janë të kërcënuara seriozisht. Në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se janë duke punuar në pengimin dhe zvoglimin e përdorimit të antibiotikëve. Kemë të bëhet dhe udhërëfyqët për të atimin e smundjive dhe realisht kjo do në kryoj para kushte që një me fund në kontrol përdorimin antibiotikve, për arsye se pastaj mjekët do të kenë një udhërëfyqë se qka do të përdorin dhe qka nuk do të përdorin dhe përdorimi këtë dhe udhërëfyqët ne do në kryon mundësi që me kontrolu edhe përdorimin antibiotikve. Numëri lartë i përdorimit të antibiotikëve vazhdon të jetë edhe në klinikën e pediatrisë. Në nivelin e përgjithshëm, ka një ullje të lehtë përdorimit të antibiotikëve në për spitalet e Kosovës, përveç sektorit që ka të bëjmë me pediatrinë, dhe më thonë, nuk ka atë ndryshim, 3 vitet e fundit, ndryshim nuk ka, është përrafërsisht një përdorimi njëjtë, 58-59% e fëmijëve që janë në shtrim në spitalet e Kosovës, marën antibiotikë, që është në krahasuar me mesatarën e vërhumë është e lartë. Të infekcionit e traktit urinar, në 15 vitet e fundit kemi një rritje, për shembull ciprofloksacinës ka rritje prej 19%, është një rritje rrezikonisht e lartë për shkak të konsumit. Në Ministrinë e Shëndetësisë është dorëzuar një draft propozim me të cilin do të kufizohet përshkrimi i antibiotikëve.